Mira, ku jemi tani në hapësirën e politikës, komentojmë pak sa dhe çfarë ka ndodhur gjatë fundjavës dhe siç e tham dhe pak në fillim përpara se të shkëputeshim bashkë, duke që fushata ka filluar sepse të paktën në krahun e opozitës kemi të gjithë të angazhuar kush e kush të premtoj dhe të kapi sa më shumë nga elektorati. Kështu që Ervin, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë, përpara se shkojmë tek opozita në fakt, ndjekim edhe lajmet e fundit që vijnë dhe kemi intervistën e Ramës dhe kryeministrit Rama në Raj 3, një reportazh i gjatë, një analizë gjatë e aktualitetit shqiptar dhe jo vetëm politik në fakt, ku duke që qëndrimi apo le të themi investigimi që Raj 3 apo report bëri e nxirrte sërish Shqipërinë si një narkoshtet, një vend ku mafia ka marrë pushtetin dhe ka mbërthyer edhe madje edhe kryeministrin Rama. Ky ishte qëllimi i reportazhit Raj 3 për të vijuar, mund të themi, nga puntata e parë tashmë në puntatën e dytë sa i përket edhe ngritjes së qendrës së pritjes të emigrantëve në gjatërt e Lezhës, dhe normalisht sipas tyre një marrëveshje të tillë dhe qeverisë italiane nuk duhej bërë dhe në objektiv kishin qeverinë shqiptare, pra me pak fjalë, qeveria italiane nuk mund të kryej marrëveshje me një qeveri, mund të themi, e cila është e korruptuar sipas tyre. Por më shumë se sa, themi, intervista, mesajet dhja cilë dhe ishin, zoti Rama dhe hithe poshtë gjithë dhe pretendimi, gjithë dhe pytje që mund të lidhë ekzekutimin shqiptar me elementet caktuar të botës kriminale, ishë interesant mënyrë se si e trajtoj, më themi, krye ministria këtë intervist. E nisi transmitimin live për parës të njës të emisionit, dhe transmetoj intervistën e plotë dhe jo në formën e reportazhit. Po ishte lajmëruar Rama edhe më herët. Patjetër që ishte lajmëruar në far forme, tërhoqi gjithë vëmendjen e audiencës së mediave shqiptare të paktën, edhe italiane, kush ka pasur mundësi ta ndjekë pas intervistës u transmetuan në italisht në faqen unë themi të kryeministrit në Facebook. Në far forme, si thua që sfumoi edhe vetë emisioni që do transmetoj në Raj 3. Kuptohet që një reportazh bën analizë, bën, më themi, ka narrativin, ka voiceover-at, ka elementet caktuar, të cilat nuk e si jabi intervjisën plot, ku në nëzirim fjalë pas fjale, ndërsa transmitimi plot i saj në, më themi, paqen e kryeministrisë, parforme e shuat të surprizën. Me sa po kuptojnë ti ke parë këtë fjalimin e plot, jo? I kam parë të dyja. Apo ishte një sifë një sy ande? Jo, i kam parë të dyja, po, se zoti Rama ishte një orë përpara se sa nisë të tërë. Çfarë kishte në fakt në këtë, le të themi, intervistë të plot të kryeministrit Rama, që ndoshta për kë ka parë reportazhin mund t'i ketë shpëtuar. Pra çfarë arritet kuptosh ti nga ajo? Zoti Rama pa në pozita tepër, më themi, komode në mënyrë si po bënte me nga një herë janë, themi, këto mesazhe të tjera që nuk duken. Ishte tepër komod në mënyrë se po bënte intervistë, po bënte italisht, në mënyrë që mos kishte nevojë që ta përkthente Raj 3, duke marrë konsiderat edhe, mund të themi, hijet e dyshimit që mund kishte për shkak të puntatës së parë, arriti që ta transmetonte versionin e tij të plot në mediat italiane, sa i përket pretendimeve të ngritura në reportazhin e parë ku Shqipëria praktikisht konsideronte si narkoshtet. Dhe në farë forme, duket se i hodhi poshtë gjitha pretendimet gazetarit italian, ku gjatë gjithë kohës përmendte fjalën mashtrim, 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 kjo është mashtrim, kjo është mashtrim, nuk thoshe gënjeshtër, thoshe menzonja, kjo është mashtrim. Në farë forme, duket se i hodhi poshtë, në themi dhe investigimin e bërë deri tani sa i përket parave që do të jepen për ngritjen e qendrës së gjatrit, qendër pritjes së emigrantëve, nëse individet saktuar të botës kriminali janë të lidhur apo jo me aparatin qeveritar, ndonësa të ju përmëndë emra konkret personat cilët si zote Ahmetaj apo personat tjerë që dikur ka qenë pozicionet temi drejtuese politikit tashmë parë drejtësisë, Zoti Rama kishte gjithmonë përgjigjen që ne kemi të gjuar.